një rritje të jashtëzakonshme janë rreth 31 milion vdekje që nuk duhet të kishin ndodhur, sipas studiuesve të ndryshëm, pas vitit 2020, të cilat ata studiues i lidhin me vaksinimin. Tani kardiologët dhe zonjat mjeke mund të flasin më gjatë në raport me këtë çështje, por unë duke parë disa studime që i ka ekspozuar profesori i kardiologjisë doktor Edvin Prifti, shikoj që kjo histori është një histori e cila është nën vëzhgimin e shkencëtarëve, mjekëve, dhe sikur ndonjëherë më parë është vërtet që në mosha të reja gjithmonë neve kemi pas vdekje nga ataku kardiak. Në mosha të reja gjithmonë në Shqipëri ka pas, sikur kudo në botë, ka pas vdekje nga sulmin zemër. Por sikur ndonjëherë më parë, këto vdekje janë të intensifikuara. Unë duhet dalë me studimin që në qovë se ka një grupë shkencëtarësh aktualisht tani, që janë duke investiguar dhe janë duke parë lidhjet e vaksinimit me vdekjet e parakoshme, me të ashtuquajturat turbokancera, pra kanceri i shumë fishuar në forma nga më të ndryshme, që jep metastazat me një hershme, tek individ tek njërës ku normalisht nuk kemi mësuar dhe një herë të qikojmë njërës të smur me kancer në këtë nivel. Apo personat cilët vdesin, sportist elitar, vdesin në mes fushës, si pasojë arresti kardiak. Pra nuk kemi të bëjmë me një me dy, po studimi të regon që janë rreth 31 milion vdekje më tepër, pra gjatë tyre viteve, dhe për këtë mund t'i referoni faqes doktor Priftit dhe studimeve tjera. Ndërko, kjo histori nuk lidhet me vaksinimin fillimisht, kjo histori lidhet me virusin fillimisht, sepse kjo është një virus i prodhuar në laborator, dhe ne për këtë duhet bëjmë dakord. Kjo histori nuk ka bëjmë me një pandemi, e histori ne kemi cilësuar që në fillim, që është plandemi. Tani, nuk do të afusë në suazën e konspiracionit të gjithë të këtë gjë, por që mjekët të cilët kanë bërë së pari betimin e Hipokratit, që në vitë parë, ku kanë qenë universitet... Duhet të bjenë dakord sonë ju me këtë studim? Jo, por duhet të hullumtojnë të gjitha studimet që tashme janë ekspozuar, dhe jo të marim by default, të mirë qënë pra, ato të dhënat, instruksionet e organizatës kontrolës që nëzit. Studim se më tregoj, pas e doja pjallën edhe Aurorës edhe doktorit në studio në mënyrë që të më shpjegoni. Pra, jemi në kohën që, po ju them të e fundit, një fjeli fundit, jemi në kohën që jo gjithë shka që vjen nga OBSH-ja, duhet me u marë si e mirë qënë. Zoja Rubina? Oke, jam në fakt ngushëllime në ratë parë për Gertin, një person nuk e një nga afer, po ngushëllime gjetëre e humbur, dy gjëra që janë dy aspektet ndryshme. Ta vazhdoj pak atë ty ku e lanë dy doktorët. Ajo që quhet SSI apo vdekje papritur, këtu është një krizë e madhe, është numër 3 e vdekjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Arsyet janë të ndryshme, nuk duhet të shkoj te ajo, por vetëm duhet të adresojmë elefantin në dhomë, atë që themi ne. Ne i quajmë këtë sindromën e bystander. Çdo të thotë kjo? Do thotë që mortaliteti apo vdekshmëria është jashtëzakonisht e lartë, nëse ata që janë afër apo kalimtarët nuk mund të arrinë të japin një ndihmën e parë. Si që tha doktori, 90% e këtyre vdekjeve janë përfundojnë, e këtyre aksidenteve apo vdekjeve të papritura nuk rikthehen më. Po ne kemi të dhëna, studimet tregojnë që 30% e tyre mund të kthehen nëse ata kalimtarët që janë fillojnë resusitimin apo fillojnë masazhin e zemrës. Nëse kjo i shtohet defibrilatorit, kjo shkon deri në 50%. Si që tha doktori, mortaliteti rritet shumë në minutat e para. Ajo është vendimtare, për edhe në do të japë shifrën, pas minutave të para, për gjithdo minut që kalon, po themi e 4-5, mortaliteti rritet me, apo vdekshmëria rritet me 10%. Gjithdo të thotë kjo, ne duhet të sensibilizojmë base edhe dhe të edukuar masa, në që se thoni kështu. Po, pra, mesajë masa, po sigurisht, janë edhe mjekët, jeshtë edhe një platformë e gjëre në mjekëve që bëjmë këtu, për të arritur, për të trajnuar me ndihmën e parë. Kur themi ndihmën e parë, është vetëm tani ka ndryshuar edhe rekomandimet, masajin në zemër, vazhdimisht, qëfar bën vdekja e papritur, pushon, oksigeni, dalon zemra, me rifitimin e saj, me rifilimin, si do të rifilohet, në ratë të parë është kjo, ne themi janë tre
merë urgjensën, fillo masajin, nëse një defibrilator është afer. Kjo shpëton jetë. Kjo është pikërisht. Më shumë se sa të merë me... Më shumë se sa të merë me teorik... Pastor, do vazhdoj... Pytje ishte tjetër, a ka lidhje vaksinimi zonja mjeke? Një minutë. A ka lidhje vaksinimi me rritjen dhe intensifikimin e vdekjeve të paraposhtme? Do vite i ty tani, sepse janë... Mund të them diçka për të mëshet atë që të thatë ju? Më shumë se sa të merë me teori konspirative këtu, se këto teorit konspirative janë për tjera emisione, ne po flasim për tjetër gjë, këtu është sensibilizojmë njerëzit që të mësojnë, bëjnë ranimim kardiak. Nuk din, Shqipëri, as 1% e popullatës bëjë ranimim kardiak. Ne nuk kemi defibrilator në vend grumbullime masive njerëzish. Ndërkohë që në botë... Të gjë arruar në thotë që në shkollën filore mësojnë. Po, mësojnë dhe para shkollës filore. Këtu ka mjek që s'din të japin ndihmën e parë. Mjek cilët nuk din të menagjojnë një arrest kardiak. Mjek nuk din, hikin. Largohen nga vendi i arrestit kardiak. Këto janë gjëra, ne dimë shumë mirë këto gjëra. Këto janë gjëra që do të flasim ne, jo vaksina, Covidi, Facebooku. Bëhen në një orë te kryqi kuq përpara së pashë patentën. Nuk bëhen te kryqi kuq, sepse në Shqipëri mjeku do të thasë si shkencëtar, kam përshtypjen. Jo si shkencëtar, jo si kjo është shkencore, më shkencore se kaq ku ka, nuk është shkencore. Facebooku Edvin Prifti. Facebooku Edvin Prifti është mund të shkruaj çfarë doja, i ka drejtën e vet, po kjo nuk e bën shkencore. Nëse emrat përveshëm juve ju vendosin në një pozicion jo komod, po më mos e ju fare. Unë po ju them këtë, një shkencëtar dallon nga një teolog. Nëse në teologji apo në religjion e gjithë gjëja është aksion, në shkencë nuk kemi bërë me aksioma. Mirë, po doktori thotë që arreste kardiake ka pasur edhe përpara koronavirusit, po kam thënë, po e thashë dhon ato. U baba im ka vdekur arreste kardiak. Pa, çfarë diskutojmë? Në 91-shin. Kjo do të jetë më, po pyetja ime ishte shumë e qartë. A ka apo nuk ka rritje pas 2020-s të vdekjeve nga arresti kardiak? Këto na thoni ju sot në emision. Po dhe nëse ka, cilat janë arsyet? Se po flasim tani me mjek. Ja, them unë, cilat janë arsyet? Se deri në vitin 1950, që s'ishin zbuluar akoma antibiotikët, gjysma njerëzve vdisin nga smundjet infektive, nga kolera. Sot nuk vdes më njëri nga kolera. Kështu që sot njerëzit do të vdesin nga infarkti, o do vdesin nga kanceri, o do vdesin nga aksidenti. Jo, jo, to tre mundësi janë, nuk ka mundësi tjetër. Jo. Po kshu është pra? Jo. Po kshu është? Jo, pra nuk logjika ime, si një person racional. Kshu që kur ikën një shkak i shpesht i vdekjeve, do rritet shkaku tjetër. Nuk mund ta pranoj dot këtë logjik nga një mjek, sepse historia është e tillë. Nëse ka rritje, të vdekjeve nga kancerat nga viti 2020 dhe në vitin 2024. Dhe nga sulmi i zemrës. Ju shkaktoi thoni ju. Ka diçka që e shkakton apo jo? Dhe po flasim për 31 milion vdekje më shumë. Atëherë këtu mund të ndihmoni. Unë kam pyetje, Aurora, të dëgjoj. Tani na jepni. Një promotor i zhvillimit të kancerit gjithmonë stresi. Domethënë 3 vite pandemi për pjesë më të madhe njerëzve që nuk janë as mjek, nuk janë as personel mjekësor, ishte jetë kërcënuese sa ishte dilin në rrugë. Pra niveli i stresit i popullatës botërore është rritur në mënyrë të dukshme. Dim me përqindje nga studime që është rritur deri në 30% depresioni dhe ankthi, që edhe këto doktor kardiologu mund të më konfirmojë, janë promotorët është si më thënë të hedhës flakës, të hedhës benzinë në momentin që një pacient që ka probleme kardiake, ka dhe angst. Pra që rregullimet e psiqike, të cilat janë rritur në mënyrë të dukshme, e rrisin mortalitetin. Aurora, jam shumë dakord me ty. Problemi është, ja dhe sikur të ketë ndikuar vaksina në këtë punë. Çfarë do zgjidhim me këtu tani, duke diskutuar këtë, ne mundohemi ta përmirësojmë situatën, nuk vaksina nuk e kthejmë pas. Ata që ka apo s'ka të bëjë vaksina, siç thon pastori, sepse çon sikak. Ju jeni mjek, jam shumë dakord që keni mendime të ndryshme për këtë. Po, Aurora, e di që do të zgjidhim ne. Po ja pra, di se ka rëndësi, sepse gjithë sistemi, një sekondë. Një nga kandidatët, një nga kandidatët për president që ka, po garonte për president, Kennedy Jr., që u bashkua tani së fundmi fushatës së presidentit Trump, pikërisht ai është njohur për çështjen e Big Pharma. E gjithë historia këtu, në këtë edhe dini se çka ka thënë ai? Ai ka thënë këtë, që nuk i intereson njeriu, pra gjithë industrisë, nuk i intereson as që të shëron njerëz, as që të vdesin njerëz, por që të mbajë njerëzit të smur. Pse? Sepse funksionon i gjithë sistemi financiar botëror i Big Pharma-s. Tani, problemi është i tillë. Unë ngri një pytje, ju anashkaloni. Unë e risjet pra pytje, pa ju thonë që është kjo arsye. Ju thoni mos mërmi me këtë gjithë se nuk kemi se si ta. Po pa tjetër, sepse në qofë kjo histori është prodhuar në laborator, atere a mundet të sillemi si qeni racionale, që jo gjithë shka që na vjen nga OBSH-ja dhe nga industria Big Pharma-s, të pranohet e mirë qënë. Kjo është pyetja. Po si e më dhe këtu që do hedhim poshtë Big Pharma-n më bërë.